Do të mbetemi tek zgjedhjet në Turqi ku po zhvillohet edhe një herë gara mes dy kandidatëve për postin presidencial. Unë do të lidhem me gazetarët Sokol Brahaj dhe Arbër Sokoli, të cilët ndodhen atje për të na sjellë më shumë detaje. Sokol, kënaqësi të kemi në këtë lidhje, Arbër gjithashtu. Fillimisht po e nis me ju Sokol, ku ndodheni dhe si ka shkuar deri në këtë moment e i gjithë procesi i votimit? Qytetin e tretë më të madh të Turqisë, procesi deri tani ka shkuar shumë qet, pa trazira, pa asnjë incident deri më tani, pa asnjë incident raportuar në media apo në polici nuk kemi deri tani, po shkon shumë mirë dhe këto orët e fundit tashmë kemi edhe 35 minuta kohë të përdorim votën e elektoratit tut dhe çdo minute më shumë në poshtohën në rallet e voturve pra në kutijet e pra në shkollave. Ndërko, bëhet fjalë për 191.885 kuti votimi në fakt të ngritura për votuesit në gjithë vendin. Kur pritet që dal edhe rezultatin? Po, rezultatin në Turqi, si da mos tashme që është për herë të parë që përdojë për bëhet një balotajit tjetë, një votimit tjetë, një referendumi, kjo apo kjo. Besohet që për 30-35 minuta rezultatet mbalojnë, në numërimi të tijë dhe në mërë, po edhe gjithë në parë parasyrë që të kene dhe ankinime dhe për këtë që edhe mund të zgjasit, po edhe vetë Zelens kryetari i akt partijës Erdogan ka përnë që besohet që për 90 minuta dhe vjarëvisim të nxjere një rezultat dhe të lepësuet edhe një rekord të tërsin që të dalin përfundimi zjedhëve shumë shpet, por normalisht që duhet të presim, duhet të shofim, sepse fitizëria turke dhe në orën 21 në orën lokale e ka ndaluar që të përmënsohen dhe të jepën shifra gjithtarë në për TV dhe media turke, por këtë e kanë me ligjva në të gjitha zjedhë, por duke pa në kam 25 vite që janë tësë dhe ato për 90-60 minuta, 70 minuta, 90 minuta e lënë të lirë dhe besoj që sot në orën turke 6-7 besoj që të arrisim që morëm një rezultat para prak në osha jo e 100%. Për ndërko, a keni mundur të flisni me qytetarët dhe qëfar thonë ata? Po, me qytetarët, që da mos zona e Izmirit është zonë që ka kërkuar ndryshimin, është zonë që ka qenë në opozit vazhdimisht me Erdoganin dhe ende vazhdojnë të jetë, është në 65%, gati 65% janë kundra Erdoganit. Në këtë zonë, kjo për dhe në lagje që Erdoganit ka votë të konsideruar, në përgjithësi, shprejnë për një ndryshim, se të tashmë parlamenti, vota absolute në parlamentin, vota e malë, numri i malë dhe deputetëve në parlamenti për këtë Erdoganit, dhe tashmë thërojnë që presidentit jeti një krahu tjetër që në këtë sistem presidencial që të kja nuk e avi, që të ta konsolidoj për të vitet e kaluar nga zoti Erdogan, të bëhet një bashkëpunim mes presidentit dhe mes parlamentit që të jetë të bënë një sistem edhe më të njërë, se të këtemi në ishë sistemin parlamentar në kërëmisë, ose të të arreturojnë këtë sistemin e ri, të bërë një sistem që të gjithë, se të të shasë një këtë sistem amerikan, asë francesë, asë andeja së të tej, edhe që që nëse alëm gjithë gjë në dorë një personi që ka të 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 vitë që ka i vetë një e të dëkan, për këtë shprehen në përgjithësi, shprehen si dhe mos një zmi popot, shprehen që një darë dhe kemi rotacionit dhe kemi ndryshim dhe kemi dhe të një sëpli dhe male për edhe për të tim, për edhe për shumë vendet të tjera që presin rezultate që edhe dhe kam të të tërë. Ndërko duat e fjallën edhe Arbërit, Arbër ati ku ndodhe një ju, si ka qënë procesi për gjithë gjithë ditës dhe cilat janë disajnë nga detajet që mund të nga përcil një pikërisht nga jo zonë? Procesi sot ka qënë gëgjaj qëtë, shumë me qëtë në ditën e për dy javë shme, 14 majtë, procesi sot ka qenë shumë i qetë, shumë i organizuar dhe shumë i pastër. Njëse nga detaj shumë në themër që për momentin Erdoganit duket akoma e fort në këtë zonë. Shumica e njerëzve që kam intervistuar sot thanë që do votonin për Erdoganin. Pra, kjo është një eksperiencë personale nga ana ime, por në këtë moment duket sikur Erdoganit do fitojë Sakarjan. Në fakt, presidenti aktual, Erdogan, tha se pretendon pra për një numër votuesish rreth 90%, me gjitha të në momentin kur hodhi votën në kutinë e votimit, bëri dhe një thirrje për masivitet votuesish. Pse? Po,
numërt e tij mund të jenë pak të egzageruar, mbi 90% është një farë egzagerimi, po të dy anët egzagerojnë sa fuqinë e tyre politike. Në këtë moment Erdogani tani do të duket vetëm si një njeri i fortë. Avantazhi më i madh i Erdoganit është imazhi i tij. Ekonomia turke mund të në moment të dobët, por imazhi i Erdoganit si një lider i fortë, si një burr i fortë, si një udhëheqës i fortë politik, është akoma aty dhe është më fuqishëm se imazhi i Kemalit. Po të njëjtën thirrje pati edhe Kemali në fakt, të njëjtën thirrje pati dhe ai. Po të dy anët kanë njëjtën thirrje, por Erdogani shikohet nga shumica e popullit turk si një lider më i fortë se Kemali, sepse Kemali është më plak se Erdogani, është një ekonomist, pra merret me ekonominë, merret me gjërat teknike, me matematikë. Nga ana politike Erdogani është më i zhvilluar se ai. Ndërkohë, cilat janë, le të themi, ato element kryesor që e favorizojnë? Favorizimi tim i madh është vetë Kemali. Kemali është shoku më i mirë i Erdoganit në këtë moment. Unë mbaj mend në fillim fare kur po shikoja sondazhet që po bëheshin këtu në Turqi, duke sigur Erdogani do të mbiste zgjedhjet. Por kur Kemali u deklarua si rivali i tij, Erdogani filloi të fitonte edhe sondazhet, edhe njerëzit filluan të tërkoheshin, të tregoheshin më optimist për Erdoganin. Sepse siç thash, Kemali nuk shifet mirë nga rinia turke, një sepse ai është goxha i plakur, është më i plakur se Erdogani, ai 74 vjeç, Erdogani është 69, pra nuk shikohet mirë nga rinia turke dhe shumica e votuesve që votojnë për partinë e tij janë të rinj. E kjo është një dobësi e madhe për Kemalin, sepse ai ka nevojë për votat e rinisë. Por shumica të rinjve nuk u pëlqen ai si lider. Ku janë të përqendruar kryesisht të rinjt, le të themi? Dhe cilat janë ato pikat kryesore të planit që i bëjnë të rinjt që të besojnë njërin apo tjetrin kandidat? Pikat kryesore për të rinjt janë ekonomia numër 1. Turqia ka vujtur shumë nga inflacioni në vitet e fundit. Unë këtu kam 4 vite që jetoj e kam parë se si janë rritur çmimet, se kanë komunikuar shumë me të rinjt në universitetet turke. Ekonomia është problemi kryesor për rinjt turke. Por pavarësisht kësaj, shumica e popullit turk nuk voton në portofol. Pra të rinjt duan një ekonomi të mirë, duan një botë pak më liberale, pak më demokratike, pak më europiane, le të themi, një Turqi që është pak më europian gjithashtu. Dhe Kemali ka premtuar këto gjëra. Po pavarësisht kësaj, njerëzit nuk kanë shumë besë te ai, sepse ai nuk ka, siç thoya parë, një eksperiencë të lartë politike. Faktë një është të madhe se Erdogani. A është një eksperiencë politike? Shumica të rinjt kanë votuar ajo që e favorizon më shumë ti Erdoganin ose edhe fakti që ai është presidenti aktual? Pra fakti që ai e gëzon këtë post. Eksperienca politike. Po, eksperienca politike, fakti që është presidenti, imazhi i tij si lider i fortë është akoma më i fuqishëm se imazhi i Kemalit, që ai ka një imazh ekonomist. Ai thotë unë jam ekonomist, do zhvilloj ekonominë, do përmirësoj ekonominë. Është gjë e mirë kjo për të, sepse të rinjtë atë duan një ekonomi më të mirë. Duan kushte më të larta jetese. Prandaj i Kemali ka fituar Stambollin, ka fituar Ankaran, ka fituar dhe Izmirin, pra tre vendet më të mëdha të Turqisë me popullsinë më të lartë të Turqisë, por nuk ka fituar rajone të tjera. Për shembull, nga rajonet që janë prekur nga tërmeti në Turqi, ai ka fituar vetëm dy. Hatayn, që është një rajon që ka votuar gjithmonë për partinë e tij, gjithmonë, dhe një rajon tjetër që nuk ishte shumë i rëndësishëm. Rajonet e tjera që janë prekur nga tërmeti nuk votuan për Kemalin, pavarësisht premtimeve ekonomike. Sepse siç po thoja parë, shumica e turqëve që jetojnë jashtë Stambollit apo jashtë Ankaras, nuk votojnë në portofol. Megjithatë, zgjedhjet që u zhvilluan më herët në datë 14 maj duket pra se pavarësisht kësaj kanë një farë ndikimi, duke u bazuar edhe në përqindjet që arriti të merrte secili prej kandidatëve. Në qoftë se i krahasojmë afër, çfarë mund të themi? Është shumë interesante t'i krahasojmë që Erdogani pra ka humbur një farë popullariteti në krahasim me vitet e kaluara. Kjo është shumë e vërtetë. Por prap, është edhe e vërtetë që ai dukej shumë i fortë se njerëzit mendonin. Unë më mendisha me disa gazetarë dhe shokë të mirë që janë në universitet, që janë të rinj, pra ata njerëz që votojnë kundër Erdoganit në një farë mënyre, votojnë për Kemalin, ata mendonin se Erdogani do zbriste te 47% të votave. Pra ai doli mirë me mbi 49.5%, pra ai doli mirë me mbi 49%. Kjo është diçka që ata nuk e prisnin. Dhe unë do thoya që në një farë mënyre, raundi i parë, edhe pse Erdogani nuk fitoi, edhe pse kishte një rënje të dukshme, unë do thoya që Erdogani prap dukej më i fortë se Kemali në raundin e parë. Dhe kjo në një farë mënyrë ndihmoi imazhin e tij dhe ndihmoi te konfidencën e tij në raundin e dytë. Qartë, ndërkohë dua edhe një koment edhe nga Sokoli, nuk e di nëse më dëgjon. Arbri pak më parë sapo tha që kryesisht qytetarët që ka pyetur sot kanë thënë se do të votojnë për Erdoganin, kanë votuar për Erdogan dhe beson se ai është favorit në këtë garë. Cili është qëndrimi yt? Po, tani deri në orën në orën 7 që do të hapen rezultatet turke, normalisht gjithë kemi me besime, por unë nuk kam ato mendime që tha përpara, sepse
varet si pas zonës, si pas qytetit, si pas asho, Erdogani ka hum zjedet në zjedet e kaluara, nga 28% që ka qenë AK Parti Erdoganit, ka në 35%, edhe kjo është një humje mbalë, një humje drastike për Erdogani, nuk është se doli para Kemal Kılıçdaroğlu, pa e humbi, dhe ka humbi edhe nga ana parlamentit, ka humbi edhe nga votave të vetë elektoratit të partisë për zhvillim dhe drejtësi. Vota Erdoganit ka qenë nga partitë e djatha ultranacionaliste që mund të quajmë në Turqi, që një nga këto është MHP-ja, po ashtu ka qenë edhe, ka marrë edhe një vot të konsiderueshëm, qoftë 1%, pavarësisht se nuk kemi në gjendje ta shpjegojmë fikse sa vot ka marrë, por ka marrë edhe nga partitë ultra ekstremiste islamiste kurde. Edhe kjo kanë bërë që Erdoganit të shkojë te 49%, por në randin e dytë unë e pata thënë edhe direkt pas zgjedhjeve, pas rezultatit të zgjedhjeve para dy javëve, që randi i dytë nuk ka lidhje fare me randin e parë, që do të jetë një referendum, do të jetë një situatë krejt e re, një propagandë krejt e re, dhe nëse e shohim këto dy javët e fundit, Erdogani nuk ka qenë kurrë më parë, por duhet theksuar kjo që media perëndimore nga që Kemal Kılıçdaroğlu, të më thonë, rivali Erdoganit, filloi me tone nacionaliste, mund të quajmë, ose patriotike, që tha 10-13 milion klandestin, apo emigrant të ardhur nga Siria, Afganistan, që ne do t'i kthej prapsh, ose do t'i hapim portën dhe t'ikun ku të dojmë. Kjo ishte pika kryesore që Bashkimi Evropian, Bruxelles, po qoftë Anglia, qoftë Gjermania, por edhe Amerika, kanë shpreh një support pro Erdogan të dy javët e fundit, dhe kjo sesitet përkthehet në vot të soqme, kjo në marqit të tashofim në orët në vijim, por unë jam i besimit që popullit turk, jo si jam i besimit unë, por vetë vota rezultate 14 majt, fix para 2 jave, të regoj hapun që popullit turk të ndryshim të rotacion. Dhe këtë Erdogani në fjalimin e ti tradicional që foli të partia ti natën e 14 majt, ta që tashme vume vath në veshtë që kërkon populli, populli kërkon më shumë drejtësi, populli kërkon më shumë demokraci, dhe këto janë të gjitha retorika e opozitarit Kemal Kılıçdaroğlu. Dhe për këtë unë e shoh që populli turk ka kërkuar dhe ka shpresë, sepse 50+5%, jo po 50+5% e ka shpreh haptas, që dojnë rotacion, dhe kështu që nuk është Erdogani në avantaj, Erdogani e qua disa media që nga që mori Sinan Oganë, një rival të ti në zjedhët e parë, në raundën e parë që mori 5.17%, unë edhe ati mendimet nuk përputhet me mendimin tim, sepse Sinan Oganë nuk është që ka një reputacion vote në Turqi. Sinan Oganë ka qenë kandidat një aleance ata, gjyshëm të më thonë që quat një aleance në bindjet e ata turkut, dhe për atë nuk e ka një vot të konsoliduar. Vot e konsoliduar ati aleanci që ishte kandidat si Erdogani, është Ümit Özdağ, profesor doktor Ümit Özdağ, dhe Ümit Özdağ zgjolli krahin kundra Erdogan. Dhe kjo të regon këtë haptas që vota e djallë turke, e ekstremit e djallë, ose e djallë nacionaliste, në ditën e sotshme unë besoj që shumica kanë votuar dhe do votojnë edhe këtë 20 minutit që kanë ngel për Kemal Kılıçdaroğlu, por gjithsesi Sokol, komuniteti shqiptarëve atje, kë kanë mbështetur? Komuniteti shqiptar në zgjedhjet e para dy javëve, mbi 20% që kanë qenë, do të thonë ato që kanë qenë me Erdogan, mbi 20% kanë lënë Erdoganin. Unë jam një aktor shumë i rëndësishëm tek diaspora shqiptare, jo vetëm në Izmir, por që nga deti i zi, Ankaraja, Diyarbakır, Bursa, Stambol, Izmir, dhe unë kam pas takime intensive që të 3-4 muajt e fundit edhe para tërmetit të turk, edhe diaspora shqiptare në maksimum ka qenë me Kemal Kılıçdaroğlu, edhe për këtë unë jam i bindur që miliona shqiptare kanë lënë AK Partin dhe Erdogan dhe kanë votuar për atë. Kurse për soqme edhe i këti mendimit jam të gjitha mesajet dhe puna që kemi bërë të dy javët e fundit me takimet me diasporën shqiptare, pavarësisht se shumë shoqata shqiptare tona që janë këtu nuk janë shpreh hapta, sepse pastaj nëse ndron apo nuk ndron qeveria nxjerr probleme, se jemi në Turqi, nuk jemi në Shqipëri apo në Europë. Këtë elektorati shqiptar
ka qenë pro Kemal Kılıçdaroğlu dhe këtë zaten e ka të rëgullë shumë mirë Erdogani që direkt pas raundit të parë nuk ishe që bëndë, se unë jam një mendimit që duke parë realitetin sociopolitik të Turqis, unë ka shumë vite dhe që kam thënë dhe them dhe jam pas asaj endis, sepse e parë dhe para dy jave që ai qeveri, ai president, ai kandidat që nuk e merë votën e shqiptarve dhe të gjithë rumelis që që Turqis të arët nga Balkani si që janë Boshnjakët apo rasat tjera nga Balkani, ai që nuk e merë në beshetin tyre, ka të sigur që nuk bëhet dhe tas president, tas nuk e merë shumicën e votën të rrishë, dhe kjo e të regojë edhe para dy jave, edhe për sot u jam i sigur që shqiptarët dhe Rumelia i ka dhe në votën Kemal Kılıçdaroğlu, dhe të tjetë të ketë surpriza, gjithsesi edhe pse media tashme shohin shumë prioritar Erdoganin, edhe pse zëdhënësi i partisë Erdoganit, ta që ne kemi 58% dhe morim sonde, unë i besoj sovranit turk që dhe që atë rotacionin dhe atë tërshimi që kërkoj para dy jave dhe të qëndroj me të dhe të të abësa. Arbë, rezultoni një di fakt edhe për ju përsa e përket komunitetit shqiptar? Në një formë mënyre, rinja shqiptare votën më shumë për Kremlin, për kjo është e vërtet, po në vendin ku jam unë popullësia është më e plakur. Dhe për këtë arsye shumica e njerëzve këtu janë për Erdogan, sepse zakonisht ata që janë më të plakur kanë votuar për Erdoganin, historikisht duke folur. Komuniteti shqiptar këtu po është pak më shumë pro Kemalit se sa në vendet tjera, por ka dhe njerëz që janë goxha për Erdogan, për që duan ta mbështesin Erdoganin. Megjithatë, ndërkohë ne më herët Sokol diskutuam edhe se cilët janë le të themi favorizueset, ato pikat favorizuese tek secili prej kandidatëve dhe doja opinionin tuaj edhe për këtë pyetje. Në fakt në fushatën e para dy javëve opozita ka pas një sa propozime shumë të rëndësishme, ku shumicën për ty një ka marrë Erdogani me kopi 5 ka përvecu në partinë e tina, për fatë të kesh duhet të nkesh që fushata dhe drejtimi i fushatës ka qenë totalisht si shka kërkuar presidenti aktual Erdogan dhe media e tina. Opozita është detyruar të mbroj vetën dhe të kthej përgjigje Erdoganit dhe nuk ka qenë aqe zotja sa të bëj fjalimin e vetë, të hesin në rrugën e vetë, sepse normalisht 21 vite në qeveri, 95% e medias është totalisht e Recep Tayyip Erdoganit dhe tarafit e ti, po ashtu media shtetërore totalisht është në dorën e Erdoganit, 21 vite i vete me qeveri, shteti, pushteti, ligji, malishi janë të gjithë në dorën e ti, dhe për këtë ka qenë drejtues se ku do të fokusohet aje, dhe aje është heqve mendja totalisht nga tërmedi, kemi 51.000 e më shumë qytetarë tërë që gjithën në tërmet, nuk u folë fare në këtu fare, vetëm do bëjmë shpi, do bëjmë shtepi, do bëjmë banesa, do regulojmë atje, asin gjithë tjetër kanë probleme shumë të rëndësishme dhe jetike, ekonomike, ku lira tashmë ka humë vlerë, para 2 vitve ishte 4 lira dhe sot 1 euro, ku se sot është 22 lira, 21 lira, 22 lira, një buk para 8 muajve ka qenë 2 lira, ku se sot është 12 lira, edhe këte Erdogani ka qenë shumë i zoti për ta heqë, në më thamë për ta tjetërsua epiqendrën e fushatës, vetëm pas zjedhët e para, Kemal Kılıçdaroğlu ja arriti të luftoj, ja arriti të flasi, me ato fjallë që flisë Erdogani, dhe Erdogani ka një gjanë që 50% e vota Erdogani të në Turqi, elektorati Erdogani të Turqi, ende kujton, leni që kujton, po edhe beson që me të vërtet Turqia po lufton me gjithë botën dhe gjithë botë është luft me Turqin, dhe për këtë e djatha nacionaliste, ose e djatha ekstreme turke, ja arriti të mori 25% mas 100 viteve që janë bërë shtetë këto, dhe këto fjedoj edhe Kemal Kılıçdaroğlu të përdore që kemi një vatan, kemi një milet, një flamur, një këto, dhe kjo ishte ajo që opozita nuk ishë ka qene zonja të bëjë një fushat të vetën, të nëzire vetën, ose të flasin për programe, por të duke i dhe në përgjigje Erdoganit. Arbër, sa e kanë ndihmuar kjo fushat Erdoganin? E kanë ndihmuar shumë. Erdoganin, ishte një moment që së fushatës që Erdoganin duke gojëj dobet, ku ishte një moment që kishte një krizë shëndetësorën për para kamerës që e panë të gjitha të moment, dhe ishte një moment dobësie për të, sepse si shtash Erdogani ka nevoj të duke si një lider i fort, a jështë imajë i ti. A ishte një moment dobësie që e dëmtoj pak
imazhin e tij, po pavarësisht asaj ka qenë një fushat goxha e suksesshme për Erdoganin, që është edhe ai opozita nuk ka qenë në gjendje të bëj fushatën që donte të bënte. Pra do të thoya se kjo fushat për momentin ka qenë goxha e suksesshme për Erdoganin, ai ka bërë çka donte të bënte. Ashtë gjithçka e vërtetë, Erdoganin shkon të në Izmir thoshte më shumë se 1 milion njerëz mbillen për mua aty. Është e vërtetë, numrat ndoshta janë ekzageruar pak, si gjithmonë ekzagerojnë gjatë fushatave, po e fushata ka qenë goxha e suksesshme për Erdoganin tani. Varta do shohim fitoren e tij se kritika ti me masë që thatë ai ka qenë ekonomia, lira turke është shkatruar komplet. Para 2-3 vitesh 1 lira, 10 lira turke ishte barabart me 1 euro. Sot 1 euro është e barabart me 20 lira turke. Pra dy fish. Inflacioni në Turqi është rritur shumë në një kohë shumë të shkurtër dhe kjo ka qenë një problem i madh për Erdoganin, sepse ai ka shumë fuqi politike, por ka dhe shumë përgjegjësi politike. Kur gjëra shkojnë keq në një shtet, ata do të mësojnë fajin Erdoganit, se ai ka fuqinë, ai ka fuqinë të ndryshojë gjërat. Por nëse gjërat nuk ndryshojnë, atëherë kush do të marrë përgjegjësinë? Pra do shohim fushata ka qenë e suksesshme, varta do fitojë apo jo. Sokola ndani të njëjtin mendim edhe ju? Si arbri? Jo, nuk jam i të njëjtët mendime, unë jam ndryshe, pse? Sepse duhet kuptuar nga ana sociale, nga ana e popullit, çfarë pret populli, çfarë kërkon populli, dhe forca në dorën e kujt është. Nëse shohim të gjitha mediat, të gjitha gjërat, unë për herë të parë jam 45 vjeç dhe ka 25 vite që jam në Turqi, për herë të parë ja arrita ta kuptoj se sa e fortë është të blesh, sa të fortë të bën ty si pushtet, si qeveri, të bleshin gjithë media, pavarësisht sa të fundose vetë, sepse kështu ekonomia tashmë është në kolaps, edhe po fitoi Kemal Kılıçdaroğlu, po edhe vazhdoi Erdogani, populli turk ende s'ja ka, nuk ja ka filluar të vuaj, sepse nuk ka asnjë program Erdogani më. Gjithë ato që kishin, nuk po them për korrupsionin, për hajnin, për vjedhjet që akuzohet nga opozita, bëhet fjalë për 418 miliard, jo miliard, miliard euro. Nuk po them për ato, apo për dhëndrin që i ku me 128 miliard euro. Por unë presë pa tjetër ndryshimin sot, sepse gjitha e është një bum që u bë për të mire në Erdogan, dhe opozita me të drejt ka kërkuar 1 milion vullnetar, që i qenë në autosami potimi që ka të tja, ka 4-5 persona vullnetar të jenë për të mbrojtë votën e për ajo që nëmrohet, pak të natë të dali e drejta e sovranit, ajo votë të dali në procesës verbale dhe të niset në KQZ. Nëse opozita e arrin të mbrojë këtë, sepse opozita është shumë e dobët, në fakt unë me arrin të akon përputhën mendimet e ti totalishi, Erdogan është në të gjithë Turqinë i hapur, gjithë kuti ka mbi 5-10 partizan të ti, kurse opozita këtë jo, opozita është përqendruar në vendet në metropolit kryesore të Turqisë, por metropolit kryesore të Turqisë e ka në 20% të barë popullsisë të Turqisë. Dhe për këtë në rajone, në qyteza, në katune, atje du të me qenë, du të me pasë vëllëtarë, nëse më bërë mbronë votën, unë e kam pesimin që me një supri shumë madhë të të shohën sot nga ora 7 në orën turke. Sokol Brahaj, unë të falenderoj shumë për analizën, Arbër Sokoli, faleminderit gjithashtu që e pranuat ftesën dhe punë të mbarë në vijim. Faleminderit, kënaqësi. Shumë faleminderit.